Në Pakistanin veri perëndimor, demonstratat kanë vazhduar në qytetin Peshawar pas zgjedhjeve lokale të mbajtura me 30 maj. Protestuesit nga partitë të ndryshme akuzojnë qeverinë në provincën Kyber Pakunkta për manipulim të zgjedhjeve. Siç u raportua, në disa kuti të votimit janë gjetur flet votime të rreme. Protestat e sotme kanë qenë pasore, por ato pasojnë ato të dhunshme që morën jetën e 19 personave dhe plagosin e 10 të tjerëve. Në kryeqytetin afgan Kabul, mësuesit nga të paktën dy shkollat e mesme kanë nisur një grevë duke thënë se qeveria po shpërfill problemet e tyre. Kërkesat e tyre përfshin rritjen e pagave dhe kushte më të mira jetese. Në mësuesit afgan nganjëherë për të pasur një jetë më të mirë, kryejnë edhe punë të tjera si taksi dhe punojnë në dyqane. Në Kazakistan janë shtuar masat e sigurisë pasi që nxënësit e shkollave të mesme kanë filluar të mbajnë provimet e fundit finale në Almati. Autoritetet kanë vënë në funksion detektor të ndryshëm për të ndalur përdorimin e telefonave dhe teknologjive të tjera. Në Kazakistan më shumë se 87.000 nxënës do të nënshtrohen testit këtë vit. Presionet për të dalë mirë me këto provime konsiderohet se ka shkaktuar vdekjen e një të riu vitin e kaluar. Në Dushanbe, ambasadori amerikane në Tadzhikistan, Suan Eliot, u takua me një grup të organizatave që përfaqësojnë njerëzit me nevojat e veçanta. Ai u tha atyre se Shtetet e Bashkuara do të shtyjnë autoritetet të nënshkruajnë dhe të ratifikojnë konventin e OKB-s për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Aktivistët ankohen se nevojat e njerëzve me aftësi të kufizuara janë shpesh të ignoruara dhe thonë se shumë pak kanë ose as pak informacion lidhur me të drejtat e tyre. Ishin këto video lajmet e radios Evropa e Lirë.